Si shikoni këtë qasjen që ka gjithmonë kryeministri sa herë ndodhen fatkeqësi natyrore, përgjithsisht se ka dhe raste të tjera që nuk ka një përgjegjësi ose një delegim drejt institucioneve të rastit, por ka gjithmonë mezi pres që ju të fajsoni mua, siç ishte statusi i tij fundit të X, po e hap kështu. Unë s'kam përgjigje, unë nuk e shikoj. Përgjegjësia është fajtore në këtë pikë. Këtë radhë, me thënë drejtën, në rastin e përmbytjeve pati një lloj delegimi, le të themi deri diku, sepse gjithmonë është ai heroi që del në terren, ndërsa këtë rast po diskutonin pak që nuk ka dalë në terren. Ndoshta ishte në Francë konkretisht. Jo, madje ne bëm edhe një lloj retrospektive, bëm një lloj paralele. Kishim situatën e tërmetit, nëse mbani mend, që ishte gjithmonë konstant live. Dhe ishte një situatë ku gjithë vetëm duke parë kryeministrin krijuam paktën si efekt propagandistik, një lloj qetësie që gjërat po shkojnë në drejtimin e duhur. Paktën këtë arriti ai me atë lloj efekti propagandistik. Edhe pse ngjarja ishte më e rëndë, edhe pse po kërkoi që të shpallet gjendja emergjencë. Sot kishte dalë zonja Belinda Balluku, kështu që mund të themi që të qetë duhet jemi, përderisa kemi njerëz në terren. Po, dhe për sa kohë nuk ka para që qarkullojnë, duhet jemi të qetë. Belinda ta shfrytëzoi kohën e lirë ende që ka, kështu që të jetë efektive për ditët që kanë vjetur. Më profesional. Jo, përgjigjja ime është zëvendës kryeministra dhe duke lidhur edhe me ngjarjet që ndodhur gjatë muajit dhjetor, ishte personazhi kryesor i gjitha lajmeve që neve paktën hasëm, trajtuam, por edhe i zhvillimeve kryesor, sepse për çështjen e korrupsionit për cilën ajo akuzohet, pati protesta të shpeshta dhe që patën dhe reagime pra qytetare për të kërkuar një lloj përgjegjësie, vim prapë ke çështja e kryeministrit që përgjegjësinë nuk është se e faturonte vetë ose te grupi vet personal. Ka mbetur ende Desaliu. Absolutisht. Dhe në rastin e korrupsionit pra me zëvendës kryeministrin, u organizuan disa protesta para kuvendit, patëm një protestë ndryshe nga protestat që kemi parë politike të paktën me një protestë që u bën konstant vazhdimisht para kryeministrit 24 orë. Është protesta e parë këtij lloji? Mund ta themi. Para kryeministrisë. 24 orë 24? Para kryeministrisë. Para kryeministrisë, po. Dhe për kaq gjatë. Historia shënon pothuajse 30 ditë. Nëse unë jam korrekt, historia tregon që ka protesta të tjera në Shqipëri që kanë vazhduar, edhe kanë qenë më stoike, mbaj mend paktën duke shfletuar një histori është Pjetër Arbnori që ka bërë një protestë të ngjashme me një grevë para RTS-s duke një makinë pra, grevë urie edhe më ekstreme. Jo, në sensin që ti do të qëndrosh qendresa e teatrit kombëtar. Ajo është më e gjatë. Çadra opozitës, pra nuk është kjo çadra. Pra ka protesta, por në rastin konkret ne kemi trajtuar pra Elira që ka pas një lloj ndërhyrje dhe një cënim të drejtës për protestuar. Po, sepse siç e cilësum, tani më protesta pothuajse bën rreth 30 ditë që ka nisur, është protesta e parë, siç e tham, përpara kryeministrisë, nisur me një karrike, siç e ka cilësuar edhe vetë kryetari i Shqipëria Bëhet, zoti Adriatik, por që është i shoqëruar pothuajse për një muaj dhe për një grup aktivistësh të cilët duket se janë goxha aktiv në rezistencën që kanë ndërmarr, pasi le të themi të paktën në opinionin tim, po e zhvillojnë rezistencën në kushte të vështira, duke qenë se i kanë marrë tashmë të gjitha mjetet për ta zhvilluar protestën në mënyrë paqësore, edhe gjeneratorin edhe çadrat, dhe konkretisht kam ndjekur aktivisten Arilde, e cila hap pas hapi tregonte se si e kalonte natën, duke qenë që ka pas edhe rreshe të shumta dhe kishin vetëm një karrike, nuk kishin as plasmasa me cilën nuk ja lejon policia që ditën e dytë mos gaboj, pati një tentativë për t'i marrë. Ja ish çadrat edhe ka pas edhe një dhunë policore, le të themi konstante, vazhdueshme. Po, edhe në përmasa deri diku agresive, kam kontaktuar me Tona Haklen edhe aktiviste të tjerë që kanë qenë në terren. Ato shprehen se çadra është një simbolik në çdo protestë në shumë vende të ndryshme, kështu që i duket komplet alogjike se si mund të ne kemi diskutuar në redaksi goxha këtë pjesë. Domethënë, çfarë pengon? Njeni 47 i Kushtetutës e garanton lirinë për të protestuar, lirinë e tubimit në formë paqësore dhe pa armë. Konkretisht kemi diskutuar me zotin Gedi Sejrani nga Drejtësia Sociale dhe ai ka thënë që arsyetimi që ka dhënë policia shtetit për të mos lejuar protestën është jo logjik, sepse ata kanë arsyetuar që kjo protestë me anë të çadrave mund të pengojë lëvizjen e lirë të emergjencave apo të makinave të qarkullimit të lirë. Por ne kemi parë që nuk është ruajtur njëjti standard. Si opozita po proteston në orë të caktuar. Partia Demokratike ka pas një ditore protestën ose me orë, kurse ta kanë vazhduar. Shikon, aty ku kemi diskutuar në redaksi neve, unë them që afërmend që është
si thua një pretekst për ndërhyrje nga policia, jo? Sepse po ta vësh re, po të shkosh atje, kati i parë i kryeministrisë dhe hyrja ballore e kryeministrisë nuk shërben më për politikë ose për sepse akseson hyrjet e tjera. Është për kodin, pra, për qendrën e hapur dhe ti nuk po i pengon asgjë kryeministrisë vetëm se po qëndron aty. Edhe sikur mund të ishin gjetur zgjidhje shumë alternative, për shembull mund vendosësh një policë apo mund bësh një delegim i përkohshëm i qarkullimit, pra, policia nuk e kishte këtë vullnet. Nuk e kishte. Biem dakord, po. Nuk jam shumë i shqetësuar nëse është mbyllur qendra për hapje dhe dialog. Ka mjaftueshëm rrugë të tjera, edhe mënyra të tjera për të hyrë aty dhe nuk e shikoj. Gjithsesi unë për shembull isha nëse i kthehemi është justifikim. Është justifikim Lorin, sepse ne ku ishim ditën e dytë, tretë, mos gabojmë, që thjesht po e takonim pra Adriatikun dhe ishin gjithë aktivistët aty, bëm një lloj përmbledhje të përgjithshme që si është situata, kështu, dhe në atë moment ku neve po diskutonim, kryeministri kaloi me makinë ke pjesa e janë shkallët dhe mund kalohet në makinë. Dhe nuk kishte asnjë pengesë. Pra ata nuk është se po pengojnë diçka aty, është thjesht simbolik aty qëndrosh përpara institucionit. Po në aspekt estetik ndoshta ndikon. Ne ishim bashkë në terren me disa kolegë gazetarë kur po kryenim një intervistë dhe ishin dy gazetarë italianë që u impresionuan në një farë forme dhe pyetën që çfarë po ndodh përpara kryeministrisë dhe në një farë forme ngjallë interes për njerëzit që. Pra mbase autoritetin, pra pushteti këtë kërkon të qellojë dhe mos e lejoj, pra të simbolikën e rezistencës. Edhe pse përgjithsisht kryeministri ynë nuk është se do ta fsheh faktin që ka lëvizje, sepse gjatë gjithë kohës propagandon që është një sistem i lirë dhe njerëzit kanë drejt protestojnë dhe praktikisht kjo gjë nuk po ndodh, sepse gjatë gjithë kohës po sulmohet kjo lloj proteste. Po ka pasur protesta edhe nga parti tjera, ka qenë Partia Mundësia, e cila ka protestuar së bashku me një grup aktivistësh të organizuar, të lirë, po në strukturën e tyre, por ka qenë protesta që kanë qenë më sporadike, të shpërndara dhe të një trajte më të lirë, le të themi. Dhe këtë e kemi diskutuar në redaksi, domethënë disa përqendrohen te Lëvizja Bashkë ka protestuar gjithashtu, që kanë ndjekur dy protestë, ka kryer dy protestë para parlamentit, kurse kjo te para kryesisë. Ka ndodhur njëkohësisht me Shqipëria BE që ishte para kryesisë së kuvendit. Lëvizja Bashkë në fakt protestën e parë e kishte për buxhetin e vitit 2026, për shkak sepse edhe po diskutohej në kuvend, edhe njëkohësisht edhe deputeti i kësaj lëvizje Redi Muçi, i cili ishte pjesë e kuvendit dhe diskutimeve, doli jashtë edhe po ashtu ju foli qytetarëve që ishte mbledhur. Në fakt prezenca ishte goxha e mirë, me sa unë vura re edhe nga raportimi që kreva aty, dhe gjithë diskutimi aty ishte për faktin që ky buxhet i vitit 2026 ishte përjashtues dhe nuk ishte po themi barabartë për të gjithë dhe favorizonte kryesisht kompanitë e tjera koncesionare ose oligarkët sikurse Lëvizja Bashkë drejton. Ka kryer dhe aksione, me sa mbaj mend për Ballukun që patën shkrimin me spray tek ministria. Po ishte edhe periudha ndërkohë që diskutohej. Po zhvillohej pra çështja sepse u vendos pra fillimisht pezullimi nga detyra, u diskutuan gjykat kushtetuese, u hoq një pezullim dhe po shqyrtohet komplet çështja, por besoj këtu mund ta hapim diskutimin Lorin, sidomos për faktin për të parë edhe një zhvillim gjithë vitin. Lorin, sa efektive mendon që janë protestat e tanishme, në sensi që mendon se do ketë një lloj thjesht edhe ndoshta edhe për ta përmbyllur, mendon që do ketë një lloj konkluzioni, do arrijë një qëllim apo thjesht fakti që po ndodh është e rëndësishme? Nuk e di. Është mirë, mos jemi ekspert për çdo gjë. Jo, thjesht e kam si e shikon? Merak mos bëj parashikime, sepse e para nuk dua t'ja jap vetes këtë pozicionin e parashikuesit të ngjarjeve, sidomos një vend si ky që është i paparashikueshëm. Është shumë i paparashikueshëm. Ajo që unë mund të them është që nëse ne do të pozicionohemi në një farë mënyre, si do i qasemi ne këtyre ngjarjeve. Pra, kjo dhe për ta bërë pak më të hapur diskutimin për ata njerëz që na dëgjojnë ose që na shikojnë. Ne kemi pas një diskutim në redaksi. Pra, çfarë do të bëjmë ne me raportimin mbi partitë e reja politike. Pra, ne jemi një media që ka lindur në kohë protestash, një pjesë shumë e rëndësishme e raportimit ton, jemi rritur bashkë me disa nga lëvizjet, do thoja unë, edhe me një lloj aleance që patjetër nuk ka qenë
endorsement gjatë gjithë kohës, pra kemi pas atë maturin edhe i kemi parë gjërat në sy dhe jemi tërheq nga raportimi i zellshëm për disa çështje kur e kemi parë që ato nuk kanë qenë më genuine të pastra nga ana e përmbajtjes tyre dhe ishim përpara një momenti që pothuajse të gjitha lëvizjet me të cilat ne jemi rritur në raportim u kthyen parti politik. Pra ndryshoi situata nga protesta civile për të kërkuar avancimin në një çështje të caktuar te protesta për të mbledhur vota. Nga një ran shumë mirë, është dhe një lloj pjekurie për të ndryshuar, duhet me kjo nuk është absolutisht në dorën tonë, pra se çfarë bëjnë lëvizjet shkon përtej mendimit që kemi ne për lëvizjet. Në këtë qëndrimin publik si redaksi po themi, patëm ne mendoj që komunikime për tyre, çfarë ndodhi? Ne kemi diskutuar, për ta ndarë me publikun, se unë nuk e kam vetëm një përgjigje për këtë, po ajo që kam si ndjesi ka qenë ai boshllëk që ne po linim, pra për qenë edhe të sinqert, pra, sepse ne diskutonim vazhdimisht edhe kishim lënë disa angazhime të këtyre organizatave shoqërisë civile që u kthyen parti, që nuk i kishim ndjekur pikërisht nga gjykimi më përparshëm që tani janë parti dhe nëse neve duhet i ndjekim, po bëjmë thonjza PR-in e tyre. Pra ky ishte diskutimi i brendshëm dhe në fund kur shohim që ka një zhvillim madhor që çështja shumë më shumë me rëndësi publike për faktin që vjet përballë pushteti i çështjeve të përsëritura me korrupsion madhor dhe reagimi po vjen vetëm nga këto partitë vogla, po i quajmë edhe pse nuk duhet të quhet kështu, po të reja. Jo tranzicionit, sepse është edhe kjo diferencë, pra partitë e tranzicionit po ngelen aty dhe në një farë mënyrë edhe po e mbrojnë njëra tjetrën përballë ashtu si shohun të paktën, kurse këto zhvillime neve po ngilnim mbrapa nëse duhet ti raportojmë apo jo, dhe mendoj se pas kësaj erdhi gjykimi dhe diskutimi përfundimtar që duhet jemi hapur dhe mos kemi ndasi, kjo është një parti, duhet t'ja vemi emrin parti, por angazhimi i tyre është publik për 1-2-3 gjëra. Po kërkon edhe një formë tjetër raportimi, pra ti kur distancohesh nga të gjitha lëvizjet politike, është pozicioni më i rehatshëm i mundshëm. Pra ne raportojmë të pavarur nga çfarë ndodh në secilin nga formacionet e asaj që përbëjnë kuvendin. Sado pak qofshin ato, sado të një kashme qofshin ato. Por ajo që unë mendoj që është shumë e rëndësishme për t'u përmendur në këtë situatë është që kjo dhe për qenë të hapur me publikun lexuesit që ne nuk e raportojmë aktivitetin e Partisë Demokratike, siç nuk raportojmë aktivitetin e Partisë Socialiste, që do të thotë kjo patjetër që është zgjedhje, kjo nuk është një do të ishte ignorim nëse ne do të ishim në një situatë që raportimi i aktivitetit këtyre dy partive të mëdha, se dy kanë mbet tani, ka probleme për sa i përket mbulimit mediatik. Pra, këto janë dy formacione politike që janë gjithë ditën e perëndisë në media. E pasqyrojmë në raste të caktuara, për shembull, kur ka një interes për linjën që raportojmë ne, presupozojmë takimin e zotit Rama për drejtën e informacionit që është kryekupti Pa diskutim, atë është qeverie, jo partia. Po, thjesht për ta cilësuar që edhe kur ndodh gjithmonë çasti në raportimin që qeveria sado e vështirë është ta bësh ndarjen, qeveria është tjetër, Partia Socialiste është tjetër. Pavarësisht se këtu gjërat janë ngatruar shumë sa që këto sillen kur duhet të shkojmë për të raportuar këtë rast, nuk është se jemi raportim të agjendës së tyre politike të përditshme. Po, thjesht për ta thënë që edhe kur ndodh ka një lloj analize që ne i përmbahemi dhe ka arsye caktuara pse ne për ta mbyllur, se më duket sikur e lash për gjysmë. Pra, ndryshimi, raportimi i lëvizjeve të reja, ne kemi bërë një shënim të shkurtër editorial për këtë. Patjetër që raportimi nuk është endorsement, ne nuk përqafojmë bindjet e asnjërs nga partitë, për fat mirë është pjesë e lirisë editoriale. Kemi fatin mos jemi të varur dhe me thënë me bindje që asnjë nga këta nuk është nuk kemi pas asnjëherë sponsor të lidhur politikisht, për fat mirë. Nuk ka nevojë as ta themi këtë si po është e dukshme. Edhe si se shumë shpesh gjërat thuan kur ka një problem dhe ne duam bindim vetë, nuk kemi asnjë lloj kompleksi nga ky drejtim, kështu që
ne jemi të lirë edhe të injorojmë komplet si ngjarje, por kemi përgjegjësinë për t'i raportuar. Pra, nëse këtu ka zhvillime që janë patjetër civile, sepse nuk mund t'i ndash, ne do të jemi aty për t'i raportuar. Në fund fare kjo është pluralizmi, kjo është qëndrimi jonë. Dhe këtu ka një qëndrim, pra këtu gjithsesi ti e shikon nga poshtë lart gjën. Pra ne nëse do të harxhonim kohë dhe këto pak kapacitete që kemi do t'i çonim drejt raportimit të politikës, nëse do ishim totalisht objektiv, partitë me më shumë aktivitet. Këtu janë dy partitë më të mëdha në kuvend. Po kemi menduar që aty ka mjaftuar shumë mbulim mediatik dhe jemi në situatë pabarazie. Dhe ti çfarë bën kur është situata e pabarabartë, përpiqesh bësh një ekuilibër. Por gjithsesi ky ekuilibër duhet të thonë që neve e kemi në raport edhe afërmendshëm. Neve synojmë të nxjerrim edhe raste korrupsioni, abuzimi me pushtetin, dhe pushteti është i qeverisë aktuale, pra i Partisë Socialiste. Po kjo nuk do të thotë që neve jemi pozicionuar në kampin tjetër me Partinë Demokratike. Kjo në mënyrë shumë okazionale na jep shumë simpatizant nga opozita që papritur zgënjehen kur ne kemi një kritik kështu pa asnjë droje për opozitën. Ajo që kam parë me shqetësim paktën në televizione, në këtë botën e opinion bërjes, është ky linçimi, shigjetimi njerëzve që kritikojnë opozitën. Pra unë mendoj që shumë rehat me qëndru jashtë i debati. Pra nëse ti kritikon qeverinë, je i pastër, je në rregull, po bën një gjë që është demokratike, nëse kritikon palën tjetër që bën kundër peshën e qeverisë, ti je i varur nga Rama. Pra ka kjo është përhapje. Po shkon në kufit e idiotësisë kjo si mendoj që është ndikuar dhe nga narrativa që ka përdorur vetë qeveria, se shpesh herë krijon edhe këto dinamika të. Pastaj edhe audienca deri diku për mos ta drejtuar bisedën tek ky lloj drejtimi, po ka shumë njerëz që kanë një lloj mos informimi për faktin se si funksionojnë organizata caktuara dhe kanë këtë idenë, po kush parti ju mbështet, nga kush financon. Po, është pak jo shumë e besueshme fakti që nuk kemi lidhje me Partinë Demokratike apo me një forcë tjetër. Shiko, diskutimet do ketë gjithmonë, nuk është se me ngel aty le fare. Shumë mirë që ka. Do të bëj një lloj përmbledhje, sidomos me Tylërin, se për shembull mbaj mend që ku ka qenë shkurti, periudha e shkurtit ishte me një zhvillim shumë madh në aspektin e çështjeve publike, por dhe të hetimit ndaj korrupsionit. Dhe pati edhe një protestë përpara SPAK-ut që ishte për ta mbështet pra drejtsinë. Për të mbyllur një vit kalendarik ku SPAK-u çoi çështje përpara ndaj ish presidentit, ndaj ish kryeministrit, pra i mori të pandehur, ndaj kryetarit, pastaj ish kryetarit, pastaj kryetarit. Po, kryetarit aktualisht në detyrë të Bashkisë Tiranë, zëvendës kryeministres tashmë, drejtueses së agjencisë Akshit, pra kontare të shoqërisë informacionit. Pra ka një vit kalendarik ku çështjet janë bërë pak a shumë ka rënë ajo miti që thonë njerëzit që nuk i prekin këta që janë detyrë. Pra po mbyllet një vit kalendarik, pra viti kalendarik edhe me ndryshime brenda strukturës së SPAK-ut, por me këtë lloj bilanci, ti mendon se a mjafton pra kjo gjë që po bën një strukturë në Shqipëri për ta shkundë jo vetëm pushtetin, por edhe shoqërinë, pra të kërkojë llogaridhënie, sepse po flisnin pra muaj dhjetor, pati lëvizje. Frika e pushtetit është që këto lëvizje të amplifikohen, ketë një lloj rokade, një lloj vrulli më të madh në qytet, pra në sheshe. Mendon se do ketë një lloj zhvillimi në vazhdim apo do ketë një fre? Përgjigjja ime është njëjtë me atë që i dhash Ilirës pak më përpara. Nuk e di. E kishe më tepër për institucionin se sa për lëvizjet popullore. Pra sepse po ta bëjmë kështu. Ne si gazetarë për shembull, kemi pas pa mundur të nxjerrim informacione nga institucione shumë hermetike, nuk japin llogari askund. Ndërkohë tani po vën re që presioni i SPAK-ut i ka bërë që jo vetëm mos ketë tendera dhe të ketë suficit pra fondesh. Kanë frikë firmosin. Por ka dhe raste ku t'japin informacionin sepse friksohen nga ideja se po ndodhin dhe rrjedhin dhe në kërkesat për informim t'japin tani. Mendon se kjo do vazhdoj, pra kjo lloj prirje për të kurrë, pra kjo lidhje korrupsioni, kjo lidhje pushtetit,
për të qenë Se ka gjithmonë ndryshuar dhe larg. drejtuesi tani. Po kjo është në dorën e sistemit. Unë mendoj që nuk ka pas prej shumë kohësh në këtë vend një institucion më të besueshëm, paktën si mund ta shikoj unë nga ana objektive, një institucion që kritikohet nga të gjitha palët që kanë menaxhu parat publike në Shqipëri, qoftu edhe Partia Demokratike kur ka qenë në ato kohë Po të gjithsesi gjata ka bashkinë kontroll, kështu që gjithsesi prapë është. ato pak që ka, se tani është zhvesh pothuajse nga çdo formë. Jo, dakor, po më them është prapë Është aty, por gjithsesi e kritikon SPAK-un për shkak të është shumë e qartë, pra nuk ka nevojë këtu për analizë dhe për teori. I është vënë mbas Berishës dhe e gjithë struktura e PD-s ka një marrëdhënie që është çik skizofrenike me SPAK-un. Këtë e kritikon dhe këtë e mbështet kur Po e njëjta gjë është edhe në qeveri. është po duket më qesharake kur ti je në Jo, Zoti sepse Berisha, në Meta rastet e kanë para pasi- doli kryeministri dhe tha të mos guxojë të marrë telefonin. pikërisht po kur ti Në je rastet e alternativë fundit- dhe thua Jo, që shiko, unë do në vi rastet dhe e do ta fundit- mbështes në rastet e drejtësinë. fundit burin dhe loj dhe relativizoi oficerët e BKH-s. Nuk Po donin të hinin por patllake. asnjë njeri nuk çuditet qofse qeveria jon mban qëndrime të turpshme. Pra unë mendoj që ka kaluar ajo kohë kur ne do habiteshim nga qëndrimet që mban kreu i qeverisë, është shumë e qartë që aty është një grup njerëzish që unë nuk besoj që ka njeri pa dosje, pra nuk do të bëj Ja, kjo teori. Sërish, në Po, fakt. Këtë po mendoja tani që nuk e di a ka mbetur më njëri pa kaluar aty ose ndoshta që do kalojë Shpresoj në mos vijim. ketë Çdo hall Edhe e pushtetit. Nuk më bën asnjë çudi edhe nëse do jetë edhe në rangun më të ulët një përfaqësues si përfshirë në këtë gjë. Mua ajo çfarë më shqetëson është fakti që më duket sikur shoqëria është ka qenë ka vite, po akoma dhe më shumë do shkruar një lloj pirjeje të tipit nuk e për çfarë të reagosh më, se ka aq shumë gjëra, domethënë nuk e di çfarë ka mbetur më. Po nga ana tjetër kemi dy raste, si kjo e protestave, ndoshta edhe më shumë 3, që janë organizuar, pra ti ke pasur mundësi Por që për të dalë pjesëmarrja në për shesh, qenë sërish e vërtet ka pjesëmarrja qenë shumë ulët. Dhe nuk e di, sigurisht që ka diskutime që nuk duhet të Mos sa demotivojmë tani popullin edhe qytetarët. Po rrugë dalja Po, është. domethënë ti ke mundësi alternative për dalë dhe për gjetur një zgjidhje. Ndoshta për këtë ka ndikuar edhe emigracioni, shumica janë larguar, çfarë ka mbetur këtu, shumë pak zëra kritike dhe pjesa tjetër që punojnë në administrat edhe kanë marrëdhëniet e tyre edhe për Janë më shkak të të kufizuar. marrëdhënieve që Është kanë shumë e zgënjimi se gjëra vështirë. zgjidhen me Patjetër. me protest. Po. Besoj që shtrëngohet Për të dalë. edhe liria në një farë mënyre, pra shtrëngimi i lirisë nuk është domosdoshmërisht ta mbash një njeri mbyllur brenda, po ka patjetër forma pafundse sidomos në këtë kohë kur ke përqendrim kaq të madh pushteti, ti mund t'i shtrëngosh njerëzve lirin për të protestuar, po ka dhe një zhgënjim shumë të madh mendoj. Mendoj që kjo është më shumë. Sepse zhgënjimi vjen jo vetëm nga partitë e tranzicionit, po edhe nga partitë e reja. Pra nuk mund të mos e pranojmë edhe të mos e themi këtë gjë, që njerëzit janë të zhgënjur nga gabimet përsëritura të njerëzve që marrin përsipër të përfaqësojnë grupe të caktuara të shoqërisë, edhe një shoqëri që është shumë e fragmentuar e varfër nga ana kulturore, ekonomike dhe e varur nga buxheti i shtetit për të Për të krijuar dhe një lloj besimi, e shoh te njerëzit, do të thonë, edhe gjitha kjo është për shkak të mënyrës se si ka funksionuar qeverisja dhe gjithë marrëdhëniet mes pushtetit edhe. Se po bëjmë formula tani, domethënë, edhe po bëjmë Po, analizë, bëjmë nuk duam që ta çojmë këtu. Po teksa ne bëjmë këtë diskutimin, Shqipëria ka vazhduar, ka ecur përpara, vetëm përpara më prandaj. Vetëm vendet që janë në nivelin e detit përmbyten. Ndërkohë të gjithë kanë një mendim për çdo gjë ashtu si dhe puna jon. Por gjatë Për çdo gjithë vitit, temë, si në rasti i fundit për Maduro, me që e kishim në tekst, kështu që se vura re që ishin të gjithë duke folur. Ka paralel. E presim helikopterin. Vion. Gjithsesi do thoya këtë që gjatë gjithë vitit teksa ka qenë këtu puna e SPAK-ut, vëmendja publike, çështjet e vazhdueshme të korrupsionit, gjatë gjithë vitit Shqipëria ka qenë një kantier i madh ndërtimi. Projekte të vazhdueshme, konkurse ndërkombëtare madje me arkitekt spikatur, madje edhe festivale arkitekture, prona publike që tjetërsohen, jepen pa pikturpi hap tazi që ja japin privatit apo privati. Tani diskutojmë dhe me një temë që u more që ishte Vila e Kuqe. Po, edhe te kjo desha me dal pak a shumë me këtë idenë që si shkova aty një herë.
te Vila e Kuqe? Ne Ku po ishte burimi i parë? Ne po ndiqnim këtë festivalin që do të thoja unë që ishte në qershor, Bukë e zemër e quajti kryeministri dhe mori sepse ka shumë dhunti spektakolare në aspektin për komunikuar me mediat dhe aq më tepër me mediat ndërkombëtare sidomos. Tani që komplimentove edhe ti, tani e kreu panoramë. Kjo ishte shumë e gjetur dhe më bëri shumë përshtypje që në fillim. Nëse ka gjetur ai gjithmonë. Nëse diskutim tjetër, po mori pra diçka popullore dhe shoqërore nga shoqëria shqiptare, pra që ne edhe ku s'kemi e presim mikun ton, me atë që kemi, pra me bukë, kripe, zemër, pra. Po këta miq po i presin pak se shumë mirë më duket. Kjo ishte. Këta s'po vinë për bukë e zemër, këta po vinë për. Dhe ne shkuam, ndoqëm te eventi, ne ndoqëm duke shku atje, domethënë ishte periudha e javës parë qershorit. Dhe më bëri shumë përshtypje që s'kishte gazetar. Dhe ato 2-3 që ishin normalisht, sepse nuk duhet dhe ti përmend me emra në sensin e gjës, po dukeshit që ishin ftuar aty për të qenë për të bërë një detyrë që do të ishte lavdërimi i eventit edhe pambuku i gjës, pra make-upi. Por ajo që më bëri përshtypje ishte që nuk ishte arkitekt dhe folës shqiptar në gjithë workshopet që organizuan në 3 ditë të këtij eventi. Ishin rreth 150 ftuar, 170 ishte pak a shumë totali bashkë me sipërmarrës dhe njerëz të njohur ndërkombëtarisht. Gjithë e lavdëruan kryeministrin, madje mori edhe një standing ovation, ndërtërkitje madhore me një fjalim. Edhe unë po kishan pozicionin e atyre do të lavdëroja. Po bëri përshtypje se ishte fjalimi i parë që e shifja Ramën shkruar, domethënë kishte diçka të shkruar. Pas emocione. Mbase donte të ishte më shumë me fjalë dhe fjalor të arkitekturës. A kishte njëri aty që s'është në kushte konflikti interesi? Me sa pash unë pak ishin. Pak ishin dhe për shumica ishin thjesht si të thënë auditor, nuk është se ishin pjesëmarrës aty. Nuk kishte arkitekt shqiptar? Arkitekt shqiptar ishin thjesht vëzhgues në shumë të rasteve. Siç janë të gjitha ndërtimet që ndodhin në Tiranë. Por këtu është edhe ajo konflikti interesi që thotë Lorin, sepse me zhvillimet që ka bërë kryeministri është që në çdo projekt madhor duhet të ketë një studio ndërkombëtare, por duhet ta ketë edhe një studio lokale bashkëpunim. Pra shumica e këtyre arkitektëve shqiptar ishin në një farë forme me maketet e tyre, kishin 2-3 kate që ishin me pavion. Por në rol dytësor, si të themi. Po, ishin ata që kishin bërë maketet e kullave, aty ishin 2 kate, domethënë që ishin me qindra makete, domethënë të ekspozuara, pjesa 50% e tyre ishin as me leje të zbardhura, domethënë. Të gjitha ato do bëhen këtu, domethënë. Absolutisht do bëhen në Shqipëri. Janë në nivelin e arkisë. Dhe tek fleta që ishin ftesa, domethënë aty më bëri përshtypje që data 8, mos gaboj qershor, ishte me event privat, dhe thoshte aty Vila Number Red. S'kishte as adresë, as gjë, dhe më bëri shumë përshtypje, thash ku është kjo. Dhe sigurisht nuk munda të shkoj dot në një vend që ishte edhe me ftesë e kështu, por vura re duke ndjek arkitektët që kishin qenë në event, domethënë me rrjetet sociale që kishin bërë postime aty. Arrita ta identifikoj vendin ku ishte godina vetëm nga fotot e landscape, pra horizonti që ishte aty, dhe ishte ana lindore e liçenit artificial. Duke përthelluar pra ato kulumtimet, gjërat me Google Earth, ku është vendodhja, arrita të gjej adresën, rrugën dhe identifikova që ishte i vilë qeveritare. Pra po flasim specifikisht tani për vetëm të Vilën e Kuqe. Dhe nga qershori, nga fundi i qershorit deri të paktën në tetor, neve ishim në marrëdhënie konstante, vetëm kërkesa informim për të marrë informacione se si ka doli kjo vile që ishte një 4 kate vile Kuqe. Është mbyllur si godinë. Po, është një vilë rezidenciale qeveritare, pra nuk lejohet futesh. Dhe kushdo tani është për të pritje. Delegacionesh, ambasada, thash, por ajo që dyshojmë neve që nuk e kemi arritur ta vërtetojmë fiks është që përdoret vetëm për këta arkitekt, të cilët u pritën në datë 8 në event pra privat aty në këtë godinën, dhe godina vet është bërë nga një studio huaj Bofill, e cila edhe ajo kishte përfaqësuesit e vet të festivalit, por që mënyra se si ishte bërë kjo ishte totalisht, mendojmë neve të paktën abuzive, sepse me tendera sekret thuaj që ishte bërë një studio tjetër shqiptare, por ndërkohë të gjithë, madje edhe vetë kompania e pranoi studio që ishte projekti i saj. Dhe shifra ishte 6 milionë euro. Se unë nuk jam e qartë, domethënë kam lexuar patjetër për publikun. Vila ishte rezidencë qeveritare, pra e ndërtuar
Vila historinë ka të tillë. Ka dash bërë kuqe domethënë. Ja, kjo është Se është dash të futet në këtë Se jo purple. simbioze. Po, kjo është simbioza e kësaj gjës që me kërkimet e mia ajo ka qenë është dash të rikonstruktohej më përpara, por është braktisë dhe ishte një godinë si thua që gjithkush aty në atë kodrën është te pjesa e pashku tek shkolla Wilson, pra, është një zonë te kodrat e Saukut, pra vajt edhe ke fillimi i kësaj gardës që është vendosur aty, domethënë, ai kishin harruar që është një godinë aty. Pra ishte me vegetacion, pra me shkurre, ishte mbuluar ajo si zonë. Dhe befas fillojnë punimet fund vitet 2023, fillim vitit 2024, përshpejtojnë gjërat dhe nga hiçi del aty dhe lyhet një godinë bëhet e kuqe 4 kate, domethënë së jashtme një kat nën tokë. Dhe e kuqja është sepse Bofill, studioja Bofill e ka si trademark. Dhe është një ngjyrë, ata thonë mesetare që i përputhet trademarkut vet, dhe me sa na ka thënë studio është angazhuar vetë nga qeveria që ta shikonte dhe të konceptonte një projekt rindërtimi për godinën në fjalë. Dhe kjo me përgjigjen që na ka dhënë është që ja ka fal konceptin e projektit. Pra një studio e huaj i fal projektin qeverisë dhe pas qeveria hap një tender projektimi pastaj. E paguan një studio shqiptar 40.000 euro gjë të tillë dhe 6 milion euro pastaj janë punimet, por që ne vërtetuam duke shkuar edhe me Ertin që e përshëndesim pas kamerave. E vërtetuam që ajo edhe pse ishte hap për 5 muaj më vonë me shirat e parë të shtatorit, asaj pikoi çatia. Dhe po rregullonin prapë tani dhe po e punonin pra. Është edhe kjo pjesë e performancës, po bëjnë një gjë me lërstirë. Po për të bërë ato muret, se ishin interesante, muret ishin gjitha të vizatuara dhe me ca ishin me pjesë nga librat e Kadares, ca tjera ju lan arkitektëve që morën pjesë në festën private të shkruanin mbi to. Ne patëm një diskutim të gjatë në redaksi që paktën mua ku pash ato pamjet e para më solli ndërmend një projekt artistik të vetë kryeministrit Rama fillim vitet 90, ku shtëpinë e vet ai kishte kthyer një lloj pavioni të tillë ku muret i kishte gjitha të kuqe dhe kishte vizatuar aty. Pra kishte shkara vitur si ka të tilla. Po ishte projekt artistik, Ngjashmëria është e jashtëzakonshme. Edhe ai shfaqej aty, praktikisht është një fotograf gjerman që e ka fiksuar atë. Që nuk e gjetëm dot sa do e kemi kërkuar. Ti marrim një koment. Edhe për t'u kthyer kjo festivali tani ndodh që bën Selin me datë 12 tetor, kthehet në një fondacion dhe ekspozon pra eventin e vet, po ke kjo vil. Dhe aty ka dhe ca instalacione që e shkruan festival Foundation, Bread and Hunt Foundation. Pra do përsëritet si festivali do jetë dhe vitin që jemi pra 2026, po javën e parë qershorit, dhe neve kemi vazhduar t'i kërkojmë autoritetet përgjegjëse, dy Agjencisë Zhvillim Territorit dhe Agjencisë Kombëtare të Planifikim Territorit të dhëna se si u tjetërsu ky festival dhe u bë fondacion. Kemi kërkuar fondet se sa u shpenzuan për këto, sepse ishte një event shumë i madh, të pritet. E ke bezdisur pak institucionet, nuk e? Bezdia ishte interesante se nuk kishte ndodhur që të kishim familjar që më merrnin telefon, më ka marr filani duke për të pyet ç'a ke me këtë, ç'a ke me atë. Domethënë, kjo të thamë të flasësh me familjarët. Këtë thash edhe fillimisht edhe me uçmall me atë. Simboli ishte që rujuni nga gazetarët me biçikletë. Në sensin që shumica e këtyre titullarëve, të paktën ky është përshtypja ime, është që nuk interesohen për të dhënë edhe një përgjigje zyrtare. Po interesohen më shumë për të ruajtur pozitën e vet dhe interesohen për të kuptuar nëse dikush që bën pyetje, a është dikush prapa ti, ka një qëllim për të, informacion si sulm. Po, a ka një qëllim për të, ku a priori ne nuk kemi asnjë qëllim me drejtuesit e agjencive në fjalë. Ti e shikon gotën gjysmë bosh besoj Erplin. Për drejtimin e punimit. Absolutisht, jo vetëm gjysmë, po treqëre. Nuk është muhabet gote do. Po, është treqëreke si për më shumë. Pyetja ime për ty Erblin. Pra, është e pazakontë që një qeveri dhe një kryeministër të udhëheqë festival arkitekture. Projektet në pjesën ndërmuese të tyre i përkasin sektorit privat. Pra, këtu kemi të bëjmë edhe me lirinë e sipërmarrjes. Pra, kemi qeverinë që po ndërmjetëson, po
po përmbush të gjitha karakteristikat e një agjencie imobiliare ose një agjencie real estate, është bërë si okazion e durrës. Që do të thotë, pra ka shku për tej, përveç se po shet prona gjatë gjithë kohës, po reklamon dhe po shet prona për zhvillim, ka marrë përsipër dhe të diktoj zhvilluesve privat se cilat projekte do të zbatojnë në sipërmarrjen e tyre. Pra kemi shtetin midis paras private dhe zhvillimit, që në parim nuk është e gabuar. Pra ne mund ta shikojmë shtetin në qoftë se ka plane urbanistike, në qoftë se ka master plane për zhvillimin e vendit, pra festivali nuk ishte për master plane, nuk ishte për planin e zhvillimit. Po unë nuk mendoj që ky vend mund të përmblidhet në një master plan. Pra nga çfarë dim ne, çfarë kemi raportuar, asnjëri nga ne nuk është arkitekt urbanist, po dy gjëra i kemi mësuar. Pra ne kemi kriju planet dhe kemi kriju gjithë bazën ligjore institucionale se si këtë planin ta shkalafisim, ta shkatrojmë, ta kthejmë mund të shikohet ndryshe. Kemi bërë këto plane për t'i kufizuar të tjerëve zhvillimin dhe për t'i lehtësuar disa të tjerëve mënyrën the way out për t'i anashkaluar ato. Po i kujt është ky vizioni pra? Vizioni është kryekputi i kryeministrit, sepse po ta shohësh domethënë mënyrën se si e ka bërë politikën Rama, pra unë marr shkas edhe nga fakti që i drejtoi edhe turistët në aspektin e ndërtesave në Tiranë, për shembull për t'i parë dhe për t'i shikuar. Tirana walking tour, vendosi për kryeministri domethënë që fillim karrierës vet e ka patur këtë dëshirën e vet për të lënë një gjurmë edhe si arkitekt, urbanist, quaj çfarë të duash, po si piktor, paktën e nis këtë gjë duke bërë atë fasadën e famshme. Por ai është tashmë në një shkallë, mendoj unë, shumë më larg asaj gjë nga ku e nisi. Nëse e nisi duke i dhënë një lloj zgjidhje dhe po e themi empati, shpresë njerëzve me ngjyrat e forta të fasadave që bëri për t'i është një TED i famshëm. Tani për t'i zgjuar është vetëm estetike pa qëllimi i tij është që pikërisht këto ndërtesa të vjetra vëlla me këto fasade i shembi. Jo vetëm, po flasim edhe për Bregdetin, po flasim edhe për jetimore, po flasim edhe për parkun. Projekti tani kryeministrit, paktën ajo që nën kuptohet në letër është që e para nisim nga parimi kryesor. Nuk është interesuar kurrë, paktën më ashtu si e shoh unë, nuk është interesuar kurrë të shoh çfarë fluksesh parash janë pas këtyre projekteve. Unë mendoj që është interesuar. Ai është interesuar shumë, por e ka shitur sigurisht çështje estetike dhe i pëlqen apo s'ta pëlqen. Nuk është interesuar kur ti luftoj të vinë nga të vinë. Kjo është ideja, pra. Të vinë nga të vinë, nuk vlen fare. Pra shkoj se ka. Dhe unë mendoj që ky festivali në fjalë është një katalog për gjithë to flukse parash se kush dhe si mund t'i investojnë. Në sensin kush të vi kush të vi, si mund të investojnë me këta njerëz të këtyre arkitekturave, këtyre projekteve, të këtyre përmasave dhe të këtyre shkrireve hapësinore. Dhe po flisim pak, të vi kush të vi, fillimisht kalon te zyra e kryeministrit ose tek ai personalisht. Kjo është bërë skema pra sepse edhe në mënyrë ligjore ai ka marrë të drejtën e lejeve për çdo gjë. Po deri tani kemi qenë te klientët e qeverisë, pra ti në shumë raste mund ta themi këtë gjë që janë të njëjtët individ që marrin tendera publik dhe kthehen ndërtues. Kthehen në ndërtues. Pra unë e shoh si një pjesë parave që ty qeveria ti ka dhënë në forma të ndryshme, po shikojmë çdo ditë në përdosje se sa e drejt ka qenë gara dhe se sa ndere janë bërë, ti duhet t'i kthesh duke zbatuar një projekt. S'do ti ta bësh. Është komisioni korrupsioni, është komisioni korrupsioni do. Po unë do marr komisionin tim përmes kësaj gjëje, pra. Ti u fryme me tendera publike. Do ndërtosh një objekt sa më të gjatë mundshëm, sa më të lartë mundshëm, sa më të madh mundshëm që komisioni im i marrjes korrupsionit të shkruaj. Dhe kjo gjë nuk ka nevojë për katalog, sepse ti në momentin që ke marrëdhënie ndërvarësie me atë oligarkun, ti e thret aty dhe e jep. Ka nevojë për katalog, sepse nëse unë e kam bërë për vite me radhë brenda, në fakt fshatit tim, mu nesër do më vinë dhe do më kapi peshe. Dhe unë qa bëj, i fus në valle të gjithë dhe këtë gjë domethënë eksportoj si një model ndërkombëtar gjëje vëlla, se jeni dhe ju bashkë me mua. Ne presim tani investime nga jashtë për këto, pra bukë zemër, mos do ftojmë për bukë zemër dhe në investitor të huaj që
Deri Deri më sot paktën që është fol, i vetmi investitori huaj që është fol shumë me krekosje dhe publike të paktën është dhëndri presidentit. Por aty nuk kemi të bëjmë një projekt sipërmarrje, pra kemi të bëjmë një projekt eksklusiviteti të një ishulli, po themi thuhet, po ndërkohë nën tokë mund të jetë që nga 8% që do marr personin fjalë mund të jetë si bie 82% që tjetër kush do shkojë. Pa diskutim, jo, kam fjalën, ai është projekti i leverdishëm a priori, sepse një ishull që kemi ne si shtet, po ja japim dikujt që ta zhvillojë. Po ta kthejmë diskutimin tu, ta fusim te gara. Kush përfiton nga ky lloj brendimi estetik që bëhet kryeqytetit? A kanë mundësi qytetarët e sotëm të Tiranës ta aksesojnë një shtëpi në një nga këto? Nuk mendoj që kjo i intereson atyre kur në këtë situatë. Po kë po ndërtojnë? Po mendoj që pra ti jo domosdoshmërisht ndërton për qytetarin. Pra ti mund ta përdorësh ndërtimin edhe si mjet përjashtues, jo vetëm si mjet përfshirës. Ndërkohë, kjo është kryefjala e zhvillimit urban dhe nuk ndërton për qytetarët tanë. Pra ne po pyesim, po thonim që në fillim pra që aty nuk e ka bërë as nuk i ka interesuar ndonjëherë të luftoj këtë prurjen e flukseve parave. Jo më larg se dia për dje ishte që presidenti Trump në Amerikë do të bënte një urdhër pak ekzekutiv që do të ndalonte kompanitë e mëdha për të blerë apartamente qytetarëve. Sepse të rinj nuk kanë mundësi ekonomike për të blerë. Që bëhet një monopol që kompanitë zotrojnë gjithë tregun e hapësirave për apartamenteve dhe ti do jesh një klient i tyre. Edhe për të tregu. Nuk jemi aty, po ndërkohë, më thuaj një përgjigje ti që është një fluks i individëve që ushqen këtë mani për të bërë vetëm kulla. Apo është një fluks i kompanive që shndrojnë aty? Pra që këtu kulla do bëhen, besoj që ne kemi mjaftueshëm kohë tani që e dëshmojmë, e kërkojmë, merrem me këtë punë, i numëruam të gjitha kullat e kryeqytetit, na dolën 140 projekte. Pyetja që kisha unë këtë rast është ky festivali, pra. Sepse është shumë e qartë që ti në kushtet e demokracisë tonë, ti mund ta bësh këtë gjën edhe pa e veshur bukur. Thjesht e bën me dhunë. Po ne vetëm e veshim se në funksionalitet pak gjë. Jo, as për funksionalitet, pra qeveria po të doj ta bëj e bën. E kemi parë. Kë do të bëj? Ta mbush vendin me kulla. Pse ka nevojë tani që ta zbukuroj me këtë katalog, ta çojmë Bienale Venecia? Sepse në rastin konkret, këtu është bërë shumë e madhe gjëja, pra i ka dalë nga kontrolli. Dhe është bërë aq shiqare si thosh si gjë që vetëm neve që jemi jetojmë këtu po edhe kanë kontroll shumë të mirë, madje reklamon sikur ky është zhvillimi më i madh që po i ndodh në Shqipëri në këtë moment. Po nisim me një lloj paralele banale. Ne shohim Dubai. Kulla, themi sa lek kanë ato. Pra përshtypja perceptimi. Po dakor, tjetër situatë. Po ndërkohë një turist, pra një huaj, thotë, vjen dhe shoh gjithë to kulla, thotë, sa lek pas kanë pas shqiptarë. Pra perceptimi është që ku ka ndërtime vlla, ka zhvillim, ka prurë lekësh. Pavarësisht se qytetet mund të shndrohen në qytete fantazm dhe ne nuk e dimë realisht sa apartamente të shitura ka. Ky është urbanizëm popullsia si jeton, po si është shef së jashtëm pra. Dhe ti tani ke dalë. Kjo është sekët si gjykimi, sepse pjesa më e madhe njerëzve që kanë folur nuk pretendosh në një turist që vjen këtu për jashtë, ti thellë. Nga jashtë, ai është shef që po bëjnë vetëm ndërtime, pra nuk ka informacione ai për Shqipërinë vlla. Ai po shef vetëm këtë katalogun që i tregon kryeministri. Po pse duhet na interesojnë vetëm turistët? Çfarë mendojnë ata? Sepse koston e kemi ne që nuk kryeministrit i ka dalë nga dora dhe ai do të bëjë trendimore që kjo skem funksionon dhe nuk është e kriminalizuar. Kaq e thjesht është. Ai po fut sa më shumë njerëz aty brenda që ta legjitimoj procesin. Ai po fut nuk e dimë realisht se sa kanë hyrë njerëz në to kulla. Nuk është puna sa kanë hyrë, sepse statistikat e Instatit e tregojnë që mbi 30% në Tiranë është bosh, mbi 40% në vendet e tjera është bosh, çan ndërtime 2016. Po vazhdon të ndërtohen. Akoma, kullat që kanë bërë. Po pretendohet që interesi është i lartë përderisa po ndërtohen. Po si është interesi? Unë thjesht. Po kjo propagandohet. Pra është një gjë ta blesh një banesë dhe një gjë ta projektosh. Ta projektosh e ta blesh për të parkuar disa para. Nuk është ka shumë ide që është tjetër gjë ku e ndërton. Se po e flas me kështu terma, është tjetër gjë ku e ndërton usta ylli ke Bryli dhe tjetër gjë ku e ndërton ku diun Froster, çajin këto arkitektët me 5 syje ndërkombëtar ku unë edhe kryeministri pra që dal aty i mallëngjej me një fjalim dhe i bëj gjithë duart rokasin, pra ka mbledh gjithë ajkën e arkitekturës botërore dhe ata më duart rokasin mu. Pra për mu këtu është simbolika pra. Ky arrin të ta shes veten në mënyrë propagandistike me geopolitike, pra zhvillime në gjithë botën, si një
siç e thaj me tok fjalën, Shqipëria tani prodhon Europë arkitekturë më shumë se Europë. Se gjithë Europa. Tani ku po shkon? Pra unë dhe ti që jetojmë këtu jemi të vetëdijshëm që kjo është një propagandë e madhe. A e prodhon Shqipëria këtë arkitekturë? Po jo, përveç kësaj pas Shqipëria sepse Shqipëria i ka të kontraktuar. Jo, vjen keq se skemën që po e përmendte edhe Erisa e cekën pra. Kryeministri është ai që dikton projektet. Te kryeministri përplasen investitorët. Nuk janë investitorët. Shikoj, Po ai miraton versionin që i vjen. Jo, ne i shohim në raste specifike, ne i shohim në rastet ku për shembull kulla mbrapa teatrit ishte nga kompania X. Pra, kompania Fusha do bënte kullën atje. Dhe neve kemi mësuar që edhe teatrin e kishte sponsorizuar si projekt kompania Fusha. Nuk ka një rezistencë. Por nëse do ishte kaq e thjeshtë, është pyetje naive. Pse e mbron dhe e merr qeveria atë njëjtin projekt të këtij privatit vëlla? Pse nuk bën një konkurs publik për këtë gjë? E merr sepse është kjo skem që duhet mbrojtur. Unë të futa në valle për të dhënë ty këtë kullën, për ta marrë këtë arkitekt specifik, sepse unë i kam premtuar atij këtë. Ishte vendosur paraprakisht që fillim. Po pra, skema kalon te kryeministri. Zhvillu skenari më i keq që mundshëm për ne. Po kjo është amplifikuar kudo. Projekti ishte po ai që i dha Fusha dhurat qeverisë. Dhe kullat po Kulla u bë, po. Dhe thjesht ndryshimi është teatri po bëhet me. Po kjo skem po vazhdon, pra ne kemi ndjekur dhe ke stadiumet o vëlla. Ishte stadiumi Arena Kombëtare. Tjetërsu tani dhe projekti doli jashtëqare dhe ke Selman Stërmanci. Për disa nga këto objektet ka pasur edhe konkurset që i bëjnë. Jo, konkurset akoma po e bën, po unë t'i vej çm fillim në letër, ty që i du me këto lloj parametra, që ushqejnë kë. Të diskutim. Pra, ushqejmë kë, kullëzimin e çdo gjëje. Betonizimin në lart. Edhe konkursi deri dikush i rrem, sepse jo, s'është puna e rrem, le ta bëj. Sensin që aplikantët janë gjatë përzgjedhur. Verifikon dhe vendos edhe ai vetër. Dhe antarët e jurisë nga 9 që mund të jenë përgjithësi 7 deri 9, 6 mund të jenë vetëm qeveria. Nuk është aq gërë hapur sa çdo qeveria. Është kryeministri, është kryetari i bashkisë. Janë për projekte, pra zhvillimi pastaj është tjetër procedurë. Po, dakor, Jam kurioze sa thirrjet e korporatës. Pasuri përfiton kryeministri aty. Na, po, nëse bën paralelen me zëvendësen e saj 300 apartamente. 300 imagjino. Edhe nuk po flasim për Shqipëri. Me këtë nëse ka 300 secili politikan vetëm kështu do ketë shitje tregu i madh imobiliar që po zhvillohet tani. Nëse secili deri nga 300 secili, prap do të projnë. Edhe me këtë pikpyetje që i dham pyetjes më të madhe se kush po i blen apartamentet në Tiranë. Shikoj, ne po punojmë edhe për dokumentarin, për dokumentarin për arkitekturën, zhvillimet edhe duke marrë intervistat aty, më ka ngel kjo si shprehje, domethënë është koha që do t'i jap të drejtë njërës palë ose tjetrës, kush është pretendimi që këto godina nuk vlen, nuk janë për qytetarët, pra me kalimin e kohës do degradojnë në sensin e rëndësisë publike që mund t'i japin rëndësisë si lokacion, dhe ose do harrohen edhe do vi dikush do t'i shem sepse nuk ka rentabilitet. Dëmi është bërë, kështu që. Po, përgjithësia jonë është me dokumentuar. Pra, ajo ne këtë mund të bëjmë, të dokumentojmë, të organizojmë pak informacion se këtu ka aq shumë fluks, sidomos në këtë sektor, është aq e vështirë për tu vendosur në databaza, në struktura dhe që ti realisht kuptosh çfarë po ndodh me ndërtimin, që do modestisht ne I kemi bërë disa përpjekje që janë serioze në këtë drejtim. Paktën e dim çfarë po ndodh në një pjesë të. Po, më Lorin, po kjo gjëja që neve diskutojmë për shkak vetëm për zhvillimin e ndërtimeve për shkak, kjo është kudo. Ne kemi hasur për shkak edhe me hidrocentralet, që kemi ndjek vazhdimisht edhe me përplasjet e komunitetit. Edhe kemi gjetë domethënë që kompanitë tani nuk e kanë më as problemin që të padisin njerëz, trysnita kenë më të madhe ndaj atyre që flasin, mediat ndërkohë paguhen tani dhe bëjnë dhe PR me njerëz që shkojnë atje dhe thonë, jo, ja ku ka qenë uji, ja ku është uji, pra. I bën njerëzit gënjeshtar. Po, këtë me rastin e emisionit opinion, për shkak që ishte jo vetëm opinion, edhe media të caktuara, për shembull Lexo Pikal ka shkuar më tutje duke bërë edhe me artikuj dedikuar për gjën. Në fakt, pa ditë që quhen slap, ne përmendëm dhe tek takimi I parë që patëm si podcast për të folur për këto gjërat e zyrës son, që ishte ajo Zallgjoçaj, që kompania kishte paditur banorët edhe ata që ishin po ashtu aktivistë, por nga ana tjetër kemi edhe rastin e Kaçinarit, I cili këtë muaj po ashtu patën një rast të kësaj lloj padie, që është padia slap, ku kompania që po ndërton, përfaqësues të kompanisë që po ndërtojnë në hidrocentralin aty, në Kaçinar kishin paditur kryeplakun e fshatit Simon për shkak të disa deklaratave që ai kishte dhënë në një mbledhje të Këshillit Bashkiak të Mirditës.
Tani kjo padi është pezulluar, pra nuk ka vijuar më tej, ka rënë për vetë faktin sepse përfaqësuesit e firmës po themi avokatët nuk janë paraqitur dhe e kanë pasur si një lloj presioni dhe siç e kanë edhe vetë fuqin këto lloj padi për të bërë një lloj presioni edhe për të intimiduar ata për të mos vijuar më në petejat e tyre kundër hidrocentraleve. Mirëpo në këtë rast, vetë personi që kishte paditur kishte 3 përfaqësues avokat dhe asnjëri për tyre nuk ishte paraqitur, kështu që dukej qartë synimin. Tendenca, kështu që shpresoj që mos ketë më në vijim, por vëmë re që këto padiclap, nëse më përpara kanë qenë paksa kundrejt gazetarëve, kujtoj këtu 2-3 gazetarë që më shumë kanë shkruar për çështje mjedisore, në këtë rast duket sikur kanë gjetur terren edhe për banorët që në një farë mënyrë nuk është se kanë një mbrojtje ligjore ose nuk kanë as ekspertizën e duhur se ku ti drejtohen, si të mbrohen. Nuk është e njëjta gjë. Kështu që e shoh pak më të vështirë dhe shpresoj s'kan para për ta ndihmuar avokat në gjë. Hapësirën e duhur që të shtohet dhe më tej sepse njoh dhe di komunitete të tjera të cilat janë angazhuar dhe vijojnë angazhimin betejat prej disa vitesh kundër hidrocentraleve. Dhe për të kaluar tek materiali që ti përmende, ne u morëm paksa me hidrocentralet edhe lejet që ishin dhënë. Pra, Erisa ti ke numëru hidrocentralet, që nuk është mision i lehtë. Po, me thënë drejtën, atë që do quaj mision jo të lehtë është më shumë komunikimi që kam pas institucional me bashkinë. Më është dashur diku te 2 muaj, mos më shumë përmes ankesave te komisioneri për drejtën për informacion, sepse nuk merrja informacion. Aty kam kuptuar se sa nuk e di o zot. Në kuptimin ti kishe përfaqësues të institucioneve, pra, në rastin konkret bashkive, që janë institucione lokale, që nuk dinin të kthenin emaile. Dhe unë aty isha wow, si ka mundësi domethënë, të kthenin, të çonin dokumente zyrtare me foto telefoni, pa protokoll normal. Shumë e rrallë që unë të ke marrë në një domethënë kishte një lloj heqje përgjegjësie që unë nuk e kam të informacion, thjesht për shkak sepse ndoshta dhe informacioni që unë kisha kërkuar ishte pak voluminoz, të tipi që duhet hyje dhe të kërkoje leje, çfarë kishte dokumenta për bashki që ndoshta kishin filluar mandatin, domethënë ishin mandatin e parë të tyre ose të dytë, ndërkohë që unë kisha kërkuar informacion për 15 vitet e fundit. Gjithsesi, pas disa muajsh arrita që ta marrte informacion të marrë po ashtu dhe nga zyra tjetër e AKBN-s që merret me çështjet e lejeve dhe vum re që nuk ka ndalur ende procesi i dhënies së hidrocentraleve përpos premtimeve që do të ketë një lloj rishikimi të këtyre lejeve të dhëna më përpara. Kryeministri Rama ka thënë në vitin 2013, mos gaboj që do rishikojmë sidomos ato të dhëna në zonat e Kishte edhe një angazhim më vonë që s'do jepte më këtyre hidrocentraleve të vogla. Po, në fakt ajo çka vëmë re është se në këtë moment janë diku në procedura që do thotë nuk ka nisur ende nga puna për shkak se mund të kenë skaduar leje, duhet të rinisin sërish. Janë diku tek 80 ca që janë ende pa nisur nga puna, ndërkohë në këtë 15 vitet e fundit kishim në funksion diku te 211 hidrocentrale, që përgjithsisht janë hidrocentrale të vegjël, te 2 megawat deri në 5 që shkonin, janë disa që janë ende në proces përpos këtyre këmbënguljeve dhe betejave që apo kundërshtive që vijnë nga vetë banorët, edhe duket situata që kudo ku ka porrua lum të vogël ka tendencë për të vendosur lumin edhe ujin në tubacione. Fund me kishim dhe një situatë që po duam ta ndjekim në Librazh, nëse po afër zonës ku Po, edhe aty janë duke u ndërtuar njëkohësisht me Qukës, janë dy të tjerë, duhet ta shohim fakt sepse sikur se ndodh në të gjitha këto raste, ka leje, domethënë përpos faktit që dëgjesat publike përgjithsisht nuk janë të rregullta, sepse nuk bëhen vetëm me komunitetin ose bëhen duke i marrë në për kafene apo në takime individuale dhe jo duke mbledhur komunitetin. Kështu që në këtë prizëm duhet vetëm që të ngrihet vetë komuniteti dhe të kërkojë të reagojë dhe të kërkojë diçka më tepër se sa vetë në aspekt institucional. Shikoj shumë ngjashme në historinë e kullave dhe të hidrocentraleve, për nga natyra se si ju imponohen. Edhe për fat keq kemi komunitetet ndjesë dhe ndërbreva
Lëvizjeve mjedisore janë dukur gjithmonë më aktiv se sa rezistenca që kanë pas qytetarë ndryshëm të Tiranës. Fragmentuar, Po, kemi grup konkretisht- interesi. Mendoj që jashtë më të lidhur, po, dhe me thënë drejtën e vlerësoj shumë këtë në aspektin njerëzor edhe prej faktit që duan ta ruajnë atë që kanë mbetur. Po janë dhe të prekur se uji, domethënë ti nuk ke kanal. Po edhe këtu po na marrin hapësirën përpara pallatit ku Po atje është kjo ideja e familiaritetit, ti ke komshiun e ke familjar tëndin, e ke farefis, kurse këtu është shumë individualiste mënyra e jetesës, ti nuk e di kë ke komshi, domethënë dhe të bërit bashkë është ajo shumë e vështirë. ideja Me hidrocentralin askush nuk fiton asgjë, kurse këtu në rastin e Jo, fitojnë, shkatrimit Është kompania. për sa i përket nëse një hidrocentral, po supozoj unë kam një shtëpi që është afër një lumi dhe aty ndërtohet një digë, as unë as komshit e mi nuk fitojmë asgjë, që është e kundërta e Përpoz humbi. shkatrimit të një vile monument kulture, pallati të vogël, objekteve më të vogla për të ngritur një kull që pronarët të tokës edhe të ndërtesave shpërblehen me Një park metra i katror fushë. Po, i drejt. në kulla dhe është win-win rezistenca. në shumë raste, kështu që unë kështu do ta shpjegoja mungesën e rezistencës në Mendoj se rezistenca në Tiranë ndodh vetëm kur ti e shikon që po të vjen Të shpjegoj. tek dera jote siç themi ne në zhargonin popullor dhe siç ka ndodhur me zonat shumë të Selit, 5 Maj ku njerëzit domethënë kanë dalur vetëm kur ne kemi përmend po që rezistenca në Tiranë të paktën gjatë vitit 2025 ka qenë deri diku e vakët vetëm me përmendëm- Minduraku për shembull ka qenë një komunitet i cili e nisi Por një lloj përmendëm të faktin më përpara që kush kanë qenë protestat më të gjata. Po. Unë them që ku thye protesta më e gjatë që ishte pra për teatrin, pra për një ndërtesë publike. Është në aspekt Jo, thyer shpresa dhe ideja që ti mund të marrësh diçka nga kjo protestë më politike deri diku, jo në është për aspektin një politik të ndërtesë- partive, dakor, po është për një ndërtesë interesin, publike. ndërkohë që për rezistencën e qytetarëve kur unë dal sepse krameje po ngrihet një kull e cila do më zë komplet dritën edhe nuk do më letë aksesoj ambulancën, Themi të njëjtën gjë. Pra. po deri diku Rastin kur protesta ishte për një ndërtesë publike dhe u thye, pra nuk morën diçka. sepse edhe Imagjino të protestosh për diçka private, në sensin ti një grup komuniteti, një pallati, një X, do të ruash hapësirën anash, dhe edhe po pse proteston godina e për këtë gjë. teatrit ka sjell shumë ndarje në Dakor, për debat konotacion disa politik po mori disa grupe gjëja që dhe mendonin se ndasi, ka nevojë për por thelbi gjës rekonstruksion. mendojmë pse nuk tani njerëzit nuk ushqejnë më, zem bën 10 familjet një pallati, nuk bën gjithë lagja për ta ndihmuar për shembull këtë komunitet. Dhe mendoj Ti përmendje sepse Minduraku, fushia e po. tyre Zona e shikohet Mind- si shumë e vogël Te përpara Minduraku fuqisë ne së një kemi oligarku që do po vitë pra të te Minduraku ne kemi ndjek për shembull dhe kemi bërë ke rubrika Tirana vertikale, janë 13 kulla, mbi 10-12 kalle të gjitha. Janë brenda një të zonë. Ka pas protesta të gjithë Dhe lagjes. banorët Po me kanë ngel vetë, fragmentarizohen ata sepse nuk e kanë ndjesinë e mbase janë dakord. Ke ti? Jo, konkretisht për shembull tek Minduraku që sapo e përmendën ka pas një rezistencë, unë e kontaktova para pak kohësh, para nuk as 2 javë avokatin Redon Meksi, i cili tha që çështja nuk ka avancuar sepse banorët e kanë pasur të vështirë që të gjejnë një inxhinier specialist që t'rregojë dëmet e projektit që po ndodh konkretisht në terren. Në sensi që edhe kur rezistenca vijon, gjatë rrugës është e vështirë që të gjesh ekspertë të japin krahun e së drejtës, pasi njerëzit që ndërtojnë sot në Tiranë janë njerëz me influencë dhe me rëndësi shumë të madhe politike dhe financiare. Është në kollajt pa disësh shtetin se sa kompaninë, një sepse me privat. ata Kemi pas rastin e kombinatit për shembull me aktet e ekspertimit për Që janë shëmbjen e të pallateve të vjetra që ka pas avokatët aty kanë bërë punë shumë të mirë. Ka shumë çështje Pra kanë arritë të dhe janë përfshi vetë më shumë. po, Sepse duhet thënë kjo, kanë qenë dhe grupe të cilat mund të jenë përfshi dhe pa para, pasi gjë thjesht me kauzën. shteti që po shkatron një lagje për të bërë një projekt nga këta të buke zemër. Po edhe Në rastin e kombinatit ka pas dhe një lloj informimi të tipit që kjo gjëja nuk është kështu, Ka nuk ka sinjalizues. funksionuar dhe ti duhet të ndjekësh të hap. Respublika për shembull kanë bërë një goxha punë aty për të informuar edhe banorët dhe komunitetet se çfarë hapash duhet ndjekin. Ashtu sikurse ka marrë shumë çështje përsipër për të ndjekur Po. vetë, kështu që mendoj që ndonjëherë edhe komuniteti
autoritetet ose banorët në këtë rast kanë nevojë dhe për një lloj mbështetjeje sepse jo të gjithë kanë informacionin e ekspertizë, kërkon Profesiona duhet të vlerësoj këtu edhe redaksin tonë që ndihmojnë për të zgjuar në një farë mënyrë edhe me informacione, por edhe me Mendoj se edhe konkursi që përmendet pak më parë apo gjithë zhvillimi urban që ka marrë tani Tiranën ka bërë që ndikoj që qytetarët kenë një ide fikse që edhe kjo që po kërkojmë ne, një shesh publik pak gjelbrim, deri tani konsiderohet pothuajse luks. Edhe ti nuk drejt bazike. Po, në sensin nëse tashmë po ndërtohet fill pas ndërtesës ku banon ti, tashmë shikohet si normale. Dhe nëse ti proteston për këtë, pretendoj se ti po kërkon diçka te normale. Dhe çfarë do ndryshosh ti nëpërmjet protestës, pra sepse dhe po na bën qytetin të jetueshëm, një qytet i cili është i pajetueshëm faktikisht. Po na gjatë gjithë kohës po na propagandojnë faktin që ti jeton në Tiranë, je në qendër, ke një lloj privilegji, ke mundësi për akses më tepër në punë dhe fakti që ti do të jetosh në këto kushte është i pranueshëm, ndërkohë që është komplet i papranueshëm. Por kjo përkthehet në rrugë të ngushta, trafik, mungesë trotuaresh për nëna të reja. Por është interesante se për të ngacmuar këtu edhe Elirën, se jam shumë i sigurt që do ketë shumë për të thënë. Është i njëjti pushtet që këtej i bën pajetueshme pra qytetarët e vet. Në nga ana tjetër angazhohet Gjoja, po them Gjoja, për të pritur refugjat kapur në mesdhe dhe për t'i trajtuar ashtu si duhej, paktën me marrëveshjen që ka bërë qeveria shqiptare me qeverinë italiane për kampin e gjatë. Erblin, ky është një favor që ne japim vetëm Italisë, kurse japim deri të kudo. Siç edhe ka propaganduar vetë kryeministri Edi Rama. Si e shef ti domethënë këtë gjë dhe si ka qenë gjatë gjithë vitit, se bëm goxha mbulim. Është zakonshme. Siç e kemi cilësuar edhe në të artikull, një patate nxehtë që na kanë vetëm në dorë. Po për kampin besoj se siç kanë folur shumë organizatorë qeveritare, ka folur kritika e opozitës në Itali, është një investim i cili deri tani po konsiderohet një investim nul, prej rreth 1 miliard lekësh, akoma nuk është bërë eurosh. 1 miliard eurosh, po ndjes. Akoma nuk është bërë kur e ditur nëse Shqipëria ka realisht një përfitim ekonomik apo jo, përveç përfitimit politik i cili ka qenë shpesh artikuluar nga kryeministri, projekti i cili do ta ndihmojë për të integruar në Bashkimin Evropian, duke qenë se sjell një lloj bashkëpunimi më pozitiv me Italinë, që me thënë drejtën deri tani e kemi pasur, nuk besoj se do ishte kampi që do ndryshonte situatën. Gjithsesi është një projekt i cili pothuajse mund ta themi plot gojën që është i dështuar, duke qenë se në këto momente strehon rreth 20 deri në 25 refugjat, jo më shumë. Dhe tani ka dhe një neglizhencë mediatike për faktin se asnjëherë nuk ka qenë shumë transparent për personat që vinë apo ikin, nuk ka pasur kur mundësi nga gazetarë që të aksesohet nga brenda, edhe vetë organizatat të cilat kanë bërë një lloj vlerësimi, kanë treguar për raste që ka pasur shkelje të drejtave të njerëzit, keq trajtime dhe vetë raporte të ndryshme janë drejtuar Shqipërisë për shkak nga Kombet e Bashkuara, të cilat i thonë se duhet bëjë një lloj transparence dhe nuk mund të justifikohet gjatë gjithë kohës me faktin se po përdoret vetëm toka dhe ne nuk kemi përgjegjës për çka po ndodh brenda. Kështu që nuk besoj se do ketë momentalisht nuk besoj se do ketë një ndryshim të funksionit, por mendoj se është një gjë që do ketë ndryshim në një të ardhme pak më distante. Ka nga ata që thonë në Itali që fundi i gjatrit do jetë fundi i qeverisë Melonit. Duket shumë shpesh që jemi shumë më të rëndësishëm se ç'jemi. Ngjarjet që kanë bëjnë me ne ndryshojnë. Tjetër edhe bashkë me qeverinë tonë. Siç e kanë thënë organizatat që Europa apo Shqipëria, vende tjera si edhe Kosova po implementon një lloj plani, po deri ku të ngjashëm edhe me ndryshime me anë të Shteteve të Bashkuara të Amerikës për të pritur refugjat që kthehen nga Shtetet e Bashkuara, por siç e thonë organizatat që Europa nuk mund të përdoret si një magazin për refugjatët, sepse duhet dhënë një zgjidhje konkrete për këto njerëz dhe jo thjesht zgjidhje provizore që në të vërtetë thjesht më tepër sjellin një lloj skepticizmi te njerëzit që duan të nisen sesa sjellin një ndryshim konkret situatës. Është disa ta marrëveshje e dështuar me Italinë, dhe ata na kanë ndihmuar me para dhe për të bërë një burg sa vite përpara. Më duket si e mençur nga ana jonë. Për aq kohë sa ne premtojmë një gjë që nuk ndodh, e ndërtojmë atë infrastrukturë, nuk e di për çfarë mund ta përdori qeveria jonë. Për aq kohë sa kemi për kamp për shqiptarët e pabindur. Kemi gjyqimet kryeministrit dhe puthjet duarsh nga jashtë duket bukur, se çfarë romantike. Çfarë ndodh brenda godinave është çështje tjetër. E përsëritur, ku bëhet më përsëritur ky mjalti. Mirë, herë që na thonë që do ta mbyllim, sa kemi zgjat shumë.
Mos harroni subscribe, komente, na flisni për Edhe na dërgoni sugjerime apo tema që Po. dëshironi që nesër redaksit ti mbulem apo ti trajtojmë. Faleminderit. Bye bye.